Studiali i Liri dhe vajzat e Uta me familje urojnë salin dhe këtësim të madhë familjarë Miri dhe Lindes, jetë të gjatë dhe lumëtër. Hajtë që Miri a bukur në vazhdim, vazhdojmë atmosferë, s'ka pushim, s'ka pa unës, vazhdojmë, hajtë. Hajtë ftojmë edhe miqësinë e nderuar familje Seferi, atë që janë përballe. Hajtë, Sedo! Hajtë familje Mariseni, i përshëndetim për kuqshin, Sala, Naseri, dhe të gjithë me përëme. Ajde, brisko pashtë, ajde. Me këtë galdi bukur, Gjemidja Bukurane Smalit dhe njerë, Vanurt Hari Berjashi, po ashtu dhe trajneri ekipit Kraja në New York, Agim Sana me familje, urojnë këtë gzim të madhë familjarë, po ashtu Gjemat Kasa me familje dhe në shështë një tyre, jorajnë salë gzimin e madhë familjarë. Kumara Semin Seka me bashkëshorten që vjenë special nga New Yorku, urojnë Kumarën me në asin e martesit. Gjithë në valë dhe Gjemidja Bukur, ajde. Fati dhe që gjithë, dhejme, dhejme. Ajda, Lisë Seferi.
Yo sé que no es difícil, que hace que no es difícil, hace que por ya, y acá me quedes, y nunca te apoyes.